Sulmuesi I njohur I Milanit jep lajmin e mirë. Sulmuesi I Milanit Daniel Maldini ka folur së fundmi në një bashkëbisedim me tifozët e Milanit. Ai është përgjigjur pyetjeve të fansave në Instagramin e tij, ku ndër të tjera tregoi edhe për gjendjen e tij shëndetësore. 18 vjeçari I cili u infektua me koronavirus para pak ditësh, bashkë me babain e tij Paulon, ka thënë se tashmë nuk ka më simptomat të virusit. Dhe se po ndjek programin stërvitor normalisht.